Të nderuar teleshikues, ju gjatë jeta. Pas një pauze të gjatë, jemi rikthyer me emisionin VIP në televizionin Tema, ndërsa në studio e kemi mysafir Sahit Krasniqin, politikan me përvojë dhe afarist i suksesshëm nga Ferizaj. Zoti Krasniqi dikur ishte sekretari i LDK-s para luftës, pas luftës ishte shef ekzekutiv komunal nga viti 2000 deri në vitin 2007. Ishte zëvendës ministër në qeverinë Mustafa, ndërsa tani është antar i kryesisë së dekës së LDK-s në Ferizaj, një herë për një herë. Zoti Krasniqi, mirë se erdhët në studio. Faleminderit, mirë se gjeta. Si e vlerësoni situatën ekonomike, politike në vend dhe në qytet, cila është gjendja e qeverisë së vendit sipas këndvështrimit tuaj? Visar më lejon një korrigjim, fillim nuk kom qenë sekretar, po kom qenë nënkretar i degës LDK-s. Pastaj kom qenë edhe një mandatën e parë deputet në parlament, po si do qoftë është çështje tjetër. Sa i përket situatës politike dhe qeverisjes në vend, unë mendoj se nuk do shumë koment, fatkeqësisht nuk është ajo që është dashur me qenë, ose të paktën që është prit me qenë në Kosovë, për arsye se kanë kalu veç 20 vite pas luftës dhe unë mendoj që ka qenë dashur ta kemi një qeverisje të konsolidume, një qeverisje të mirë, një qeverisje për qytetarët, fatkeqësisht nuk është dhe trendet tregojnë se gjanat nuk janë të shku ashtu çysh kanë prit qytetarët e Kosovës. Situata ekonomike nga dita në ditë ndoshta thonë se ka një rritje 4%, 4 diçka %. Nuk është ndonjë tregus shumë i madh për arsye se baza e ekonomisë në Kosovë nuk është baza ekonomike sigur e ekonomive të zonë Gjermanisë ose Amerikës që 4% që do të tregonte diçka shumë të madhe. Këtu në Kosovë tek ne 4% që mirë është që është 4%, se po të mos ishte edhe 4% që do të ishte diçka ke tjetër, por si do qoftë, unë mendoj se ka pas mundësi dhe gjithmonë ka potenciale që gjanat ecin më mirë, sikur që qeverisja vendit ishte ashtu, tash me një modesti po tham, sikur që ishte qeverisja e Mustafës, e cila gjatë atij mandati nuk ka pas asnjë skandal të vetmin, por gjanat politike erdhën deri te ajo që ja pa mundsuar me marrë edhe mandatin e vet. Mirë, do t'i kthehemi kësaj çështje së bashkëqeverisjes të vitit 2014. LDK e patu udhëhequr Ferizajn në 3 mandate. Ndërsa sot Kosova po përballet me ikjen masive të rinjve nga ky vend. A mendon se duhet të mbaj përgjegjësia subjekti juaj për këtë gjendje me të cilën po ballafaqohet vendi ynë sot? Po visar, nëse fillojmë nga ajo që LDK ka qeverisë Ferizajn 3 mandate, sidomos mandatin e parë dhe të dytën, ne duhet të dimë se ishte një situatë emergjente, një situatë e cila ka qenë shumë ngarkuar në çdo pikpamje. Plus asaj nuk ka qenë çështja e kompetencave, ne kemi pas kompetencat unimiku, kështu që kemi pas, si thuhet në popër, durët e lidhta për edhe buxheti ka qenë edhe buxheti ka qenë shumë simbolik. Megjithatë, që nga dita e parë është bë diçka, është punu mirë dhe ajo që është më kryesore është filluar një rrugë mbar e zhvillimit të veçanërisht të komunës Ferizajt, po pastaj me ndrimin e qeverive ka ndryshuar edhe situata në Ferizaj. Për sa i përket ikjes të qytetarëve, unë mendoj se ka përgjegjësi edhe lidhje demokratike, por përgjegjësia direkte bën mbi ata të cilët sot për sot janë në qeverisje edhe në komunë edhe në qeverinë e Republikës, për arsye se duhet të krijohen situata që qytetarit duhet të ketë një besim që ndoshta jo sot, po të paktën me pa të ardhmen pas 1 muaji, 2 muajve ose 1 viti. Këtu fatkeqësisht ndodhe kundërta, njerëzit, studentët të cilët ndoshta janë afër diplomimit, i marrin diplomat, por nuk ka shpresë se do gjenë një vend pune. Ju e pat para disa ditëve se si ndodhe aferat me rreth punësimeve, është fjala në qeveri atje dhe në postën e Kosovës ose në Telekomin, nuk është me rëndësi, dhe përgjigja ishte se ne si partinë që jemi pushtet s'kem pas mundësi deri tash. Do të thotë krejt arsyetimi ishte se ne duhet him tash në punë me çdo kusht. Është e mjerueshme për arsye se njerëzit nuk duhet shiqohet pikërisht se cilës parti i përket, por duhet këshyret kualiteti dhe përgjegjësitë të cilat i ka çdo person për të dhënë kontributin e vet. Ju pyeta edhe më herët edhe për çështjen e qeverisjes në vend nivel lokal, në qytet. Përmendet edhe ju pak më herët.
Si shihni qeverisin lokale mas vitit 2017? Dëgja, qeveria lokale në Ferizaj sot për sot i ka shumë mundësit më të mira dhe më të mëdha për të sfërpara. Jo vetëm kjo tash që është, po çdo qeveri që vjen, krahasuar me para 10 vitesh ose më për arsye se unë gjithmonë them, ne në shkolla atëherë në ekonomi mësojmë janë dy metodat krahasimit, krahasimi me vetveten, ndryshimet të cilat i ke pas dhe i ke bën, po vetë referenca dhe krahasimet me të tjerët. Për shembull se ju kush jeni dhe të tjerët, si qeveriset Ferizaj, si qeveriset të azom një komunë të tjetër, cilat janë kapacitetet që duhet të menaxhohen. Nëse marrëm përballë që Ferizaj është qendra e tretë në Kosovë, dhe është qendra ndoshta më biznesore. E dyta financiare, po thonë. E dyta financiare, po hajde tash nuk i kem parametrat këtë para vetit, nuk i kem statistikat, po megjithatë gjona dihen. Nëse marrëm se është qendër biznesore Ferizaj, atëherë unë mendoj se zhvillimin komunën tonë ka qëndosh të jetë shumë herë më i mirë, edhe të jetë i konsoliduar do të thotë në bashkëmëri me situatën që zhvillohet dhe me trendin e punës me tri të cilët i ofrohen punës për çdo vit. Ne duhet të dimë se një numër i caktuar të rive dalin për çdo vit në tregun e punës dhe tash ata që janë qeveri kanë obligim të ofrojnë kushte që çdo i ri i cili ka kryer shkollimin, e ka marrë kompetencën profesionale, ti mundësohet që të jenë të punësuar. Jo tash për shembull hajta me rrugën e gurbetit dhe pastaj ne të shohmë se çka jemi të bë. Kanë kaluar 20 vite dhe nuk ka asnjë justifikim. Të gjitha situatat tregojnë se ne, po mendoj ne shqiptarët kur e them, ose qeveria jonë ose institucionet tona e kanë përgjegjësinë për zhvillimin e Kosovës. Qa mendoni në 2017, cilat ishin arsyet që e larguan LDK-n nga pushteti i Ferizajt? Po tash arsye mund se nuk kemi pasur rastin ta diskutojmë me juve këtë çështje. Po arsyet mund të jenë të natyrave të ndryshme. Arsyeja e parë për shembull ose mas pari do të kisha thonë ajo që në 2013 ka ardhur në pushtet LDK-ja. Ka orë fuqishëm në LDK-ja në pushtet, por fatkeqësisht nuk kanë shku proceset ashtu qysh është dashur me shku, dhe normalisht se qytetarët tash vlerësojnë shumë më mirë dhe më drejt. Janë më të informuar. Janë më të informuar dhe janë edhe më të interesuar, dhe qytetarët tash tek e fundit, në instancën e fundit, qytetarit në fundit nuk i intereson fort subjekti politik, qytetarit i intereson, po e them, personi ose kandidati ose kryetari i cili do t'ja krijon një jetë më të mirë dhe më të lumtur. Dhe kjo nuk ka ndodhur në Ferizaj, dhe kështu që neve na u kthy në bumerang, domethënë, dhe fatkeqësisht mund të themi që LDK-ja ka humbur në revansh për arsye se në 13 qytetarët të zonë PDK-s ose kryetarit konkret i thanë faleminderit se pesëgjidhni këtë tjetrin, po në 2017 i thanë hajde ti se po e largojmë këtë tjetrin që do të thotë diçka nuk ka funksionuar. Arsyet mund të jenë të natyrave të ndryshme, mund gjinen kudo që kërkohen arsyet, por ka qenë problemi numër 1 udhëheqja dhe menaxhimi edhe me komunën, po edhe me subjektin politik po. Po shohim se LDK-ja në të kaluarën e afërt, pra në kohën mund të themi 2013-2017, pa tentuar dhe pa cilur emra të rinë në degën e Ferizajt, mirë po akoma nuk u pa që është instaluar fryma reformiste. Ashtu siç po e quajnë shumë njerëz ekipin e politikanëve të rinj brenda grupit parlamentar të LDK-s në qendrën Prishtinë, në kuvendin e Kosovës. Pse të rinjt nuk po gjejnë vend në pozitat udhëheqëse të LDK-s në Ferizaj? Edhe çfarë janë barrierat që po e pengojnë reformimin e kësaj dege këtu? Po visar për qendër unë s'jam kompetent me fol, dhe nuk isha lëshu, megjithëse unë e di që ka njerëz shumë të mirë, edhe njerëz që kanë kapacitetet, edhe kanë meritat edhe në kuptimin profesional, edhe që kanë treguar, po në po flas për Ferizaj, në asnjë rrethon nuk është ndaluar që të rit ofrohen. Do të thotë statuti i partisë nuk është pengesë. Po dikush duhet të përkrahte. Janë dy gjana këtu. Është kriju një situatë që në atë vjetri që kemi qenë ne duhet të vazhdojmë, por është një situatë tjetër që të rit duhet ta tregojnë veten. Ne kemi të rit edhe brenda kryesisë, kemi edhe në kuvendin komunal, të cilët ata duhet ta tregojnë veten e vet, duhet se unë e kam thënë me një mbledhje të kryesisë tonë Ferizaj që aktiviteti degës tonë në këtë mandat përshkruhet ose
shifet vetëm me, ta thëmë ashtu, me grupin parlamentar tonë që kemë në Kuvendin Komunal në Ferizaj. Është pasqyrë. Është pasqyrë, do me thonë, veprimtaria e LDK-s në Ferizaj pasqyrot për mes grupit parlamentar. Nëse ata që janë në Kuvendin Komunal punojnë, edhe janë të interesuar, unë mendoj që nuk mundet kërkush me i pengu dhe i kanë të gjitha dyrt e qelun që shtohet, po me gjithate ka disa probleme të cilat duhet të kalon. Unë mendoj që djemt e ri dhe vajzat e reja duhet t'japin ma shumë nga vetvetja. Duhet t'japin për të bërë shembull, se për kur një i ri ose një e re punon ashtu që duhet, unë mendoj që s'mundet me nalë kërko se vetvetiu del bot emën. Fatkeqësisht që ne në Ferizaj, në degën tonë nuk kanë dalë, nuk kemi emna, të them asisoj që është 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nuk janë. Nuk është problemi se ndoshta krejt gjenerata e re i kanë ngulfat, nuk është e vërtet. Megjithatë edhe aty ekziston një mundësi që është se nuk ju ka dhënë shumë shans, e veçanërisht prej 2013 deri tash në kryesinë e degës në Ferizaj nuk është punu qysh është dashur me punu. Është që ka dështu sistemi i rekrutimit prej forumit rinor, apo qysh është që se e dim që forumi rinor ka qenë shumë funksional edhe shumë një mekanizëm rekrutus i mirë i politikanëve të rinj. Tash, është të funksionu, nuk është në funksion, apo çka është puna? Jo, si që unë e mendoj që në çdo sistem, në çdo segment, unë mendoj që i pari e ka përgjegjësinë. Kushdo që është i pari, e ka përgjegjësinë, edhe të tjerët e kanë përgjegjësinë. Por kur i pari e ka përgjegjësinë, ai duhet t'ju ofron mundësi, duhet t'jep shanse. Megjithatë në degën tonë në këto 4 vite nuk ka pas një punë të mirëfillt, ashtu të them në kuptimin kolegial të kryesisë, ose të them më shkurt që asnjë vendim kryesi nuk është marrë. Vendimet janë marrë këtë dikun tjetër, nuk e di ku janë marrë, nuk e di kush i ka marrë, nuk e di ku ne i ka shërby, por në fund aja na u shpërbly me humbje, që do të thotë u pa se gjanat nuk kanë ecë ashtu që dohet. Ne e dim, kemi përvojën, ne kemi dijen, ne kemi të gjitha ato se çysh punohet. Puna kur punohet në mënyrë ekipore, në mënyrë me kolegët, unë mendoj që rezultatet nuk mungojnë asnjëherë dhe kush na kanë mungu. Po kur punohet në kokën veti, atëherë gjanat dalin prej rani ditës. Të kthejmë edhe pak zgjedhjeve qendrore në vitin 2017, koalicioni LDK-s doli treti me vota në nivel nacional. Njësoj edhe në nivel lokal. Shumë analistë dhe qytetarë ja lënë fajt koalicionit të mëhershëm që patët me PDK-n në qeverinë ku ishit ju zëvendësministër, e thatë që nuk ka pas afera. Si e shikoni atë koalicion dhe ato ide politike që ishte bërë aso kohë që Isa Mustafa të bëj kryeministër, Hashim Thaçi të bëj president sot, si e shikoni atë? Që visart është... Në një kontekst kohor pak ma vonë. Ne duhet të jem shumë realist dhe duhet të pranojmë se rrethonat të cilat zhvillohen sot në partitë politike në Kosovë, nuk e mundëson që një subjekt i vetëm me qeverisë, absolutisht jo. Do të thotë gjithsesi duhet jenë koalicionet, ndash me PDK, ndash me AK, ose me VV, ose me dikën tjetër, pa tjetër me dikën po. Unë nuk jam antar i Këshillit Përgjithshëm, nuk jam antar i Kryesisë Qendrore, kanë vendos, ata nuk e di sa i kanë përpunu, megjithatë nuk ka dhënë shumë përkrahje në elektoratin e gjanë, nuk ka pas një përkrahje shumë të madhe, veçanërisht zgjedhja e presidentit Thaçi, unë e di që është dashur t'i përmbahmi asoj marrëveshje, ka qenë një marrëveshje shkrume, po megjithatë PDK-ja nuk ju përmbajt asoj marrëveshje. Arsyet që s'ju kanë përmbajt, unë nuk mendoj që janë të tjera përveç asaj që ju pase LDK-ja, nëse e kishte mbaruar qeveria e Isa Mustafës mandatin, me siguri do ta merrte edhe një mandat. Për janë 2 arsye. Arsyeja parë se buxheti u ngrit më njëherë në 2 miliard, që ishte diçka për partitë veçanërisht për PDK-n, ishte e papranueshme, dhe dyta e tërë qeverisja pa afera të karaktereve të ndryshme, do thotë ishte një diçka që qytetarët e mbështetsin dhe po të mbaronte deri në fund mandatin, kam qenë i bindur atëherë dhe jam edhe sot që qeveria Isa Mustafës do të merrte zgjedhjet, por u pengu për arsye... Pse u frustruan votuesit e LDK-s?
Po ndëgjë frustrimi mund vjen nga shumë arsye, për shembull dhe ata që në fillim kanë qenë të pakënaqur, më vonë kanë fillu me ardh të pajtu të e po se puna është të bë, qeveria është të punu, dikasteret punojnë, ministrit punojnë, nuk ka probleme, por tash kur ndodhi e kundërta për një interval shumë të shkurt kohor, tash njerëzit frustrohen se thonë se çe atëherë s'ka qendash me ndodh se na ka ndodhur kjo. Këto janë gjëra që nuk mundemi para po të gjithë dhe unë e them se antarësia gjanë nuk mundet me gjyku, me vlerësu, këto është kryesia, për ata është organ ekzekutiv, politik, e cila do të më marrë në mënyrë shumë të thukt me gjitha problemet, me vlerësu. Edhe kompetente. Edhe tona ontë, edhe kompetente, dhe në fundit tash nuk mundet kryetari i partisë me dalë me pyet këtë elektoratin, me thonë se a do të bëj me këta me atë. I ka strukturat atje, nuk ka pas ndonjë edhe shumë dam të madh në atë kuptimin, po të mbaron të mandati, por u pengu mandati, pastaj njerëzit normalisht që i shprehin ato dyshimet e veta, ju dini që edhe vetë mbrana parlamentit ka pas, edhe mbrana deputetëve tonë, mendimet ndryshme të cilat në fundit nuk kanë dalë shumë të mira, për arsye se pak më vonë, në një stat tjetër ato mendime u shndru në vendime të tjera që kanë qenë. Nëse okej, çdo njeri e ka opinionin e vet, por në parti unë mendoj që në fundit duhet të ketë një disiplinë politike. Unë mendoj se edhe jam i thari asaj që brenda kryesisë të debatohen gjëra deri në mëngjes. Edhe kur vendoset atje 50 plus nishi duhet me u zbatu. Të dikush nuk dikon kjo ai, edhe do me bot veten, edhe nëse nuk bota e prapë bot veten, kështu që kanë kriju disa probleme që i kanë kushtu LDK-s, po mendoj se tash, në situatën që jemi të kalu, LDK-ja është e konsolidume, është një ndër forcat më të pranume të qytetarët për arsye se janë po, gjitha dhe u provun të gjitha të tjerat, me gjitha të LDK-ja tash të ka procesin zgjedhor, besoj... Tu deshta, si po qëndrojnë punët në zgjedhjet e mbrendshme, pse s'po mbohen ato? Jo, po mbohen zgjedhjet, po pra po thonë apo në formë parciale po mbohen. Jo, është kompetencë e Këshillit Përgjithshëm dhe Kryesisë Qendrore, shpallja e zgjedhjeve, atje kanë marrë vendimi, kanë arsyet e veta, dhe kanë shpallë në 22 deg, pastaj në 16 deg pak më vonë. Në këto 16 deg që edhe Ferizaj është në mesin e këtyre 16-ve, do të marrën zgjedhjet. E ka pas arsyen e vetë ky vendim, unë të paktën e kam arsyetu për arsye se ne gjithë e dim se jo po marrën zgjedhjet lokale, janë maj, janë qershor, janë nuk e di çka dhe nëse marrën zgjedhjet nacionale, atëherë zgjedhjet në parti nuk është në rregull më mod për të njëjtën kohë se krijojnë probleme, po tash nuk e di, unë pres të paktën ashtu që kemi informatat ne që të përfundojnë këto 22 deg, pastaj të kalohet në 16 deg tjera. Shumë shpesh është përmend, ndoshta mos t'i them fraksionet, por ndoshta filozofitë ndryshme të mendimit brenda LDK-s, ku ndohen njerëz që kanë një filozofi dhe disa të tjerë që kanë një filozofi tjetër. A ka frikë LDK-ja prej zgjedhjeve të brendshme? Se e dim një kompleks që ka nga 2006, nga 2007 atëherë kur ishte problemi i ndarjes së LDK-s, edhe tash që thonë po i fryn edhe kosit. Po fatkeqësisht 2006 na ka parcel gjithmonë kështu të paktën na ka bë si pesh në qafë që thojmë na me bajt, për arsye se ka ndodhur. Pse ka ndodhur, ka ndodhur është një çështje tjetër. Nuk s'mendoj asnjëherë mos se do të përsëritet një situatë e tillë. Dhe unë mendoj që tash njerëzit janë ma racional. Po e them kështu, njerëzit i mendojnë gjanat pak më ndryshe. I mendojnë gjanat jo qysh i du une, po gjanat qysh janë dhe qysh duhet me qenë, asisoj, dhe unë nuk pres se do të ketë paktën mrena këtij procesi zgjedhor, mund të ketë mendimet të ndryshme, që është keq normale, se nëse nuk ka mendimet ndryshme, atëherë edhe nuk ka proces faktikisht. Edhe s'është demokratike, edhe nuk i bën mirë. Aty ku ka mendime, është mirë se i ngjallin krejt ato forcat të cilat janë, është fjala në kuptimin e mirë dhe mund të vjen shprehja që Lidhja Demokratike të jetë forcë kryesore dhe duhet të jetë, është forca institucionale e Kosovës, edhe besoj që njerëzit e vlerësojnë, por në Lidhjen Demokratike mendoj se duhet shiqohet shumë thellë se çka i ofron elektoratit. Në momentin kur LDK-ja i ofron elektoratit një personalitet të pranueshëm,
unë mendoj se ka me pas mbështetjen dhe përkrahjen. Në të kundërtën, nëse ofron personalitete nuk e di çfarë, ka mundësi që njerëzit jo që ikin nga partia, se s'kan ikë, ata që kanë ikë, ata kanë shku në parti tjera, s'është më rëndësi në cilën, por e kem na një problem me aktivizu komplet elektoratin e LDK-s, i cili pak është i nheshtje, për arsye se çdo njeri ka arsyet e vet, ai kanë pak knatësi, ndoshta në individ sektum. Se sunja ka qëllu partia dhe është vështirë mja qëllu tash jo pëlqen nëse e mbështesin gjithate, po të shofmi, presmi që të kem një proces të mirëfillt, një proces demokratik, një proces i cili nuk do të len pasoja dhe një proces i cili nuk do zhvillohet me inate. Nëse zhvillohet me inate, është problem. Është problem, po të shofmi. Fillimi është i mirë dhe ajo që kam ka pëlqyje mu, atë ditë që na është thonë që janë shpallë zgjedhjet në ato 22 deg, është se si kriteri parë është marrë që të mos ketë eliminime. Është kitë normale në kuvend mos me fitu, se s'unë fitojnë krejt, po eliminim me laps me imshu X-it ose Y-it nuk duhet këtë për arsye se eliminimet janë ato që më shumë t'i krijojnë probleme dhe ngulfatin e ecjen e partisë. Në disa kulore në qytet po flitet se ju do të kandidoni për kryetar të degës së Ferizajt, janë paralajmëruar shumë kandidatura, ndërsa në disa qarqe të tjera po thuhet se ju do të mbështesni rikandidimin e Muharrem Sfaqës për kryetar të degës. Cila është e vërteta këtu? Vërteta visar është që në LDK në Ferizajt nuk janë shpallë zgjedhjet. Kjo është e sakta. Po. E vërteta dytë është se kandidaturat ipen mrena në kuvend. Do të thotë vetëm kur shkojmë kuvend, ipen kandidaturat. A keni synime ju për mu kandidat? Është edhe një vërtet që i kum lexuar disa emra, prospektum që janë, emri jam nuk është lexuar, se unë nuk e kam nxjerr kështu, unë e di që flitet në qytet, e di që kam bisedu me një numër të konsideruar të antarëve të kryesisë degës. Edhe cilë është opinioni tyne? Okej, nëse po thoni a keni synime, jo kandidaturë, s'po shpalli kandidaturë se absolutisht, momenti. Po keni synime për mu kandidu nëse shpallën zgjedhjet? Po nëse vazhdojnë jo zgjedhjet kanë mu shpallën, gjithsesi, po nëse vazhdojnë kështu që ka fillu dhe është një kërkesë e elektoratit dhe kolegëve mbrana kryesisë, unë jam i gatshëm me ju përgjigjë. A do të fitohesh, do të fitohesh, një proces tjetër, është një që s'është në dorën time, po besoj se po. Mirë, çka i mungon degës së Ferizajt, degës së LDK-s, që mënyrimi imediate do t'i adresoheshet ju? Po tash ndoshta është pak herët edhe... Po megjithatë se kemi, po është një situatë reale. Po, mund në mazon për të madhe të tjerë se duket se ndoshta para kohë, po megjithatë unë ta zomë. Se i thatë shumë disa çështje që i diskutuam pak më herët për ato ngecjet, për problemet, për ndoshta ngecjet në menaxhim të degës. Ajo që është për degën e Ferizajt, e cila ka qenë... Çka është e rëndësishme për degën e Ferizajt? Një ndër degat më të forta në Kosovë ka qenë dega e LDK-s në Ferizaj. Unë mendoj se ajo që i vyn degës në Ferizaj, kushdo që të është kryetar, i vyn që të gjitha çështjet ose vendimet, qëndrimet politike duhet t'i kthehen kryesisë. Kryesia është ajo e cila duhet merr vendim ose qëndrime politike, se normalisht në parti ma shumë janë qëndrime se sa ka dhe vendime, po qëndrimet politike, diskutimet duhet kthehen mrena kryesisë dhe nëse kryesia i diskuton të gjitha gjanat, s'është më rëndësi më pëlqejnë mua apo s'm pëlqejnë, shumica vendos aty, unë besoj që LDK-ja ka me qenë ajo që ka qenë. Nëse vazhdon qysh ka vazhdu në këtë mandat, unë mendoj se LDK-ja ka probleme, për arsye se ka qenë, unë e kom thonë këta, e kom thonë kryesi dhe thonë publikisht, kemi qenë në aut total, edhe kom thonë as opozit, nuk jem se opozita i ka disa kompetenca, ne si kryesi, unë jam antar i kryesisë edhe sot, po nuk kemi pas absolutisht kur farë ndikimi mrena zhvillimit degës në Ferizaj. Jo pse ndoshta unë synoj sot me kandidu për kryetar komune, po e din të gjithë ata që nga dita e para kom thonë në vazhdimsi. Nëse dojmë ne me qenë subjekt serioz, nëse dojmë na me qenë mi u përgjigj elektoratit ton, dhe nëse ne dojmë me i najtë në balë konkurentit politik, duhet veprohet ndryshe.
nuk është vepru ndryshe dhe rezultati nuk ka mungu, po ka do rezultati negativ dhe fatkeqësisht atëherë kur na ishmi në pushtet, që se ndëgjo, unë i dalloj këto gjona tendenca për me fitu dhe humbja, janë dy gjona. Çdo njeri që tenton me fitu sfiton është pak e dhimbshme se sa kur je dhe humb. Ne kemi qenë në komunë një mandat. Hajde ti kishmi pas 2 mandate të paktën, në 2 mandate fillojnë edhe qytetarët me u lodh me subjektin politik për arsye se nuk ka mundësi me ju plotësu të gjitha kërkesat qytetarëve. Por me një mandat me u lodh qytetarët edhe fatkeqësisht po e them visar qytetarët janë shumë pak kënaqur me punën tonë, është përkeqardhje dhe është një problem shumë i madh, kushdo që bëhet kryetar degë tash në Ferizaj, me rikthye. Vetëm nëse zgjedhjet ndeg zhvillohen me një maturi dhe me një qëllim se çka po dojmë. Nëse zhvillohen zgjedhjet me një qëllim çka po dojmë, unë mendoj që kemi arrit. Nëse shkohet në secilin në drejtimin e vet, po shife, si duket vetë kompetencat e kryetarit komunës me kandidatët, me kryetarët e degës që bëbën edhe kryetarët komunës, disi po e humbasin lidhen me bazën edhe ndoshta kompetencat shumë gjera si kryetari komunës, pastaj po ndikojnë edhe në parti. Këta nuk është vetëm të LDK-im, po edhe të subjektet e tjera këtë fenomen. A mendoni se do duhej nesër kryetari komunës tjeti mund ndaj kësaj që është ndaj kësaj joshi edhe ta mirëmbaj nivelin demokratik të komunikimit në parti? Jo, unë mendoj se këtu është një ndomje shumë strikt mes kompetenca në pushtet edhe kompetenca në parti. A janë pushtet, unë jam që me izbatu kryetari. Ska diskutim atë. Ndërsa çështjet që lidhen me parti, unë mendoj se tash kryetari, cilës do partilet është, e ka obligim me i diskutu me anëtarët e kryesisë, për çfarë qëllim o kryesia. Nëse nuk shtron problemet më na shkalohet. Hajde po thojmë jo na shkalim, po nuk shtron problemet brenda kryesisë për me marr një mendim të anëtarëve të kryesisë për një problem të caktuar, atëherë unë nuk di se si funksionon sistemi. Për shembull, ne kemi pas rastet janë zgjedh bordet në përndërmarrje publike, bordet mbikëqyrëse, bordet e investitorëve, kryesia degës s'ka qenë absolutisht e informuar. Vetëm pas 2-3 javë kur kemi një ose pe televizionit juve, ose pe një televizionit tjetër se XX o caktu, që s'është në rregull. Ajo ka qëndosh të diskutohet brenda strukturat kryesisë, nëse ka me çu LDK-ja, jo për të tjerët. Atëherë do të me diskutu. Unë e di që është kompetencë e kryetarit komunës, po kryetari komunës nuk do të gjitha kompetencët me i koncentru në vetveten e vetë se suni qanë, kush do të qoftë ai, për ata i ka mekanizmat. Në komunë i ka këshilltarët e vetë ose drejtorët e vetë, dhe në parti e ka kryesinë e vetë, të cilat do të mi harmonizu të gjitha për me dhënë rezultat. Nëse s'ka ndodhur kësaj, atëherë menaxhim kompleks apo? Jo, nëse do nuk është kompleks. Vetëm nuk do të me nalë gjitha gjanat për vete. Do të mja dhonë kolegëve të cilët i kinë kryesi. Unë mendoj që kryetari, anëtarët e kryesis, do të mi konsideru një ndër bashkëpunëtor numër 1. Është fjala për në parti. Drejtorët edhe në kryetarin e ka për në komunë. Kjo është një, të thëmë, kjo do të me funksionu në stilin sikur një familje. Nëse një familje nuk funksionon që është duhet vllaznian me zveti, djemë absolutisht nuk funksionojnë. Edhe këtu, nëse kryesia nuk funksionon, elektorati normalisht se ka me fillu me u dëshpëru për arsye se has në situata të palakmueshme. Dhe interesi i jon, tash unë si parti flas, interesi jon është me mojt elektoratin dhe interesi jon është me ofru elektoratit ato që varet prej teje, jo ato që e don elektorati, se është e pamundshme shpeshherë, por të paktën ajo që varet prej personit është mi ofru elektoratit ato që ai e don. Ose, po them ma thjesht, po them, si kryetar i degës ose si kryetar i komunës, duhet me hyrë në problemin e qytetarit. Duhet me hyrë në problem, me diskutu me te, me amor shënimet, me po çka mund të bëhet, nëse është problem që varet prej te, do të mi tregu. Se ka raste që komplikojnë situata dhe dikush kërkon diçka që s'është kompetencë.
Po kryetari është ai i cili do të më drejtu mi thonë jo, ky problem nuk zgjidhet këtu, po ky problem do të po zom gjykatë se nuk e di ku. Domethënë duhet me orientu qytetarin, e jo letë është me thonë dil jashtë, ajo është me e lehtë, po në fund kur po vim te votat pastaj kjo po shpërblet. Ju keni qenë deputet në Kuvendin e Republikës së Kosovës, keni qenë edhe këshilltar në Kuvendin Komunal, e thatë më herët se puna e grupit parlamentar në Kuvendin Komunal është pasqyrë e degës, e punës e degës. Si e vlerësoni ju përgjithësi Kuvendin Komunal të Ferizajt dhe përbërjen e tashme që ka edhe LDK-ja, po edhe grupe tjera parlamentare, ritmin që po shkon në këtë kuvend? E keni pasur mundësi ta përcjellni? Dëgjoj, është pak problem, edhe tani mund të kalojmë edhe në subjektivizëm, me vlerësu është punë e madhe, po unë po them që në kohën kur unë kom qenë këshilltar komunal ose antar i kuvendit komunal këtu, ta them të drejtën, se unë i kam incizimet edhe me tonë edhe me proces verbale, krejt i kam, edhe shpesh i shiqoj, është keq nështë ta me thonë se për dikon kom pas qenë bëj tepërt. Nuk ka pas seancë në cilën nuk kom diskutu. Nuk ka pas ndoshta as pikë të rani ditës për cilën ju kanë quajtur edhe njëri letrave apo? Nuk e di ç'është na kanë quajtur, por e vërteta është se jemi mundu me dhënë kontributin. Edhe shpesh herë, po ta them edhe një diçka që se është e kaluar e punë. Këta të komunës që ishin qeverisë në atë kohë thëshin po na akuzon Sahit. Jo bre, letrat tua. Unë të gjitha diskutimet i kam nxjerr prej letrave që na i kanë ofruar. Tash soi punon ato letra. So janë gjendje mi bë krahasimet, so janë gjendje mi përcjell me seancën e më para, më përpara, o çështje personale. Por unë po them edhe njerë, ju kom thonë kolegëve të mi, të gjitha falen, mund t'jesh me një seancë i pa përgatitur. Por seanca kur flitet për buxhet, edhe seanca kur flitet për raportin e ekzekutivit, kur janë të gjitha çështjet diskutuar dhe nuk e gjon veten me dalë me bot një diskutim, unë nuk e di pse rrin ato, thjesht po them. S'ka për çka më nejt antari i kuvendit. Për arsye se antari i kuvendit ka obligime ndaj qytetarëve, edhe duhet me u marr me kërkesat ose me detyrat ose me nevojat e qytetarëve, por nuk ka shkon. Janë shumë gjana që varet sa punon edhe grupi si grup. Dhe grupi sa punon, po tash çdo kush e arsiton vetveten. Është evidente dhe po shifet se prej ritmit të miratimit të ligjeve dhe bllokimit në parlament se sigurisht që do të kemi zgjedhje. Për shkak të shumë faktorëve. Në rast të mbajtjes së zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare si vjet, keni ndonjë ambicie që të riktheni në nivel qendror? Është pak problem kjo, për arsye se nuk më varet prej meje. Nuk më varet prej meje, tash kur është bën një ndarje në Prishtinë, në qendër, po them atje, në kryesi të partisë, Ferizajt ju kanë lënë 4 antar për deputet. Domethënë s'ka mundësi mi çu 5, 4. Nëse zgjedhjet e radhës mund ndryshon, varet Këshilli i Përgjithshëm, çush e përcakton, varet çfarë kritere merr, i kanë marrë kriteret e votave. Atëherë ne kemi pas në 14-ën edhe 17-ën kemi pas ka 4 kandidat mi çu, 5 jo. Tash nuk e di se sa. Ndërsa për me qenë deputet është nder më së pari, është privilegj, por edhe është përgjegjësi e madhe. Dhe unë kom qenë mandatin e parë, mandati i parë ka qenë ke diçka tjetër, krahasuar me sot, parlamentin e sotit, është e pakrahasueshme, jo pse unë kom qenë, po ka qenë një nivel ki tjetër. Sinqerisht të them, ka qenë një nivel ki tjetër. Përbërja e kuvendit ka qenë më kualitative. Përbërja e kuvendit në përgjithësi. Më kualitative ka qenë. Jo veç e LDK-s, po ka qenë shumë më kualitative, dhe sidomos gjuha e diskutimit ka qenë shumë në nivel. Niveli, po. Tash të duket se është ka dalë ketë prej shinave, nuk e di pse ka dalë, i kanë arsyet e veta se cili subjekt politik, por nëse parlamenti nuk mundet me qenë funksional, nëse parlamenti nuk mundet me kry detyrën, unë nuk muj me arsyetu pse mos me shku në zgjedhje. Ne po shohim asnjë seancë nuk mundet me u majt, nuk ka votat. Për çudi edhe kur mazhorancës i vijnë dhe ata suni bojnë votat e veta. Do të thotë jemi në një situatë jo të mirë, në një situatë
dyqysh sukur kur udhëheqet me inatën e caktuar, po dëmi është shumë i madh, pasojat janë shumë të mëdha, për arsye se proceset ngecin dhe gjeneratat e psojnë, mirë po nuk është në dorën tonë, është në dorën e dikujt tjetër mi vendos të gjana. LDK-ja padyshim se është e përgatitur dhe LDK-ja ka kërkuar qysh herët që të shkohet në zgjedhje, që të bëhet një legjitimim i gjitha strukturave. Megjithatë nuk kanë mujtë me shku, ju kanë mungu votat haptazi, kjo nuk është sekret, nuk kanë mujtë me i bëhet 61 vota, por sidoqoftë LDK-ja është e përgatitur dhe unë mendoj se sot për sot terreni është i LDK-s. Janë pa shumë gjana që ka ndodhur edhe me këtë koalicionin pan, shumë situata, tash jo flasin me zveti, jo s'flasin me zveti, është problemi tyne, për pasojat janë tona visar, pasojat janë qytetarëve, dhe sa ma parë që të shkohet me një proces zgjedhor, unë e kisha thonë me fitu LDK-ja, po nuk e di tash që zhvillohet, do t'ishte më mirë për Kosovën. Do t'ishte më mirë për Kosovën, se kemi ardhur me një situatë që nuk kemi guxuar me menu këtë situatë që do të vim të zamë, kur e kemi fillu. Para 20 viteve në vazhdimësi, kemi mendu se do të ecmi gjithmonë më shpejt e më përpara, megjithatë gjanat janë në vendumrim. Kështu unë e mendoj. Zoti Krasniqi, ne e bëm një intervistë goxha të mirë, po shpresojmë që shikuesit do të mund ta ndjekin edhe në rrjetet sociale dhe në transmetim të drejtë për drejtë. Në fund ndonjë porosi për rinin e Kosovës e cila po mendon të ikë nga ky vend. Dëgjoj, është problem me bothirje për njerëzit për arsye se ndoshta unë i kam disa statat rregullume. Njerëzit kanë probleme visar, duhet ta dim. Njerëzit kanë probleme, veçanërisht të rit, të cilët janë në momentin që duhet krijojnë familje, duhet punësohen, i kanë këto probleme, po para se gjithash me ADV ose me vend nuk krahasohet kurrë dhe nuk mendoj unë që mund gjinet dikon një situatë më mirë se në Kosovë, ndoshta çështje ekonomike mund ta zonë Gjermani, rrogat janë më të mira, nuk e di, por edhe një gjë po them që nuk është e vërtetë që në Kosovë nuk ka punë. Ka punë. Unë këto ditë kisha një kërkesë për një punë jo shumë specifike, besëm që nuk kam mujt me gjetë cilën e kom thirë, jam zonë, kam punë, vje mirë që kanë punë, është mirë. Po me gjithate, ne du të këshirëmi të ardhat kombëtare për kokë të banorit. Këtu matët bata i krasimi. Nuk batë se ta shta punon dikush në ndërtimtaria, punon çka punon. Nuk është për vetë knatësi, por unë e mendoj se strukturat politike duhet vetëdijsohen, duhet ta dinë për çka janë, nuk janë qëllimi vetvetes, po janë qëllimi me i shërby qytetarit. Unë mendoj se ka mundësi me u korrigju dhe ta marrmi trendin e zhvillimit në Kosovë, e marrmi Ferizajn. Ferizaj ka ndryshu shumë prej viteve të zonë pas luftës. Ka bani një kthes shumë të madhe, që na që për çdo ditë jemi këtu, ndoshta nuk e vrejmë, po mërgjimtar kur të vinë, ose kur të vjetë dikush e shet që nuk është më ai Ferizaj, në përgjithësi. Por, dha Zoti që të vetëdijsohen ata të cilët kanë përgjithësi. Ky është problemi. Ata që kanë përgjithësi me u vetëdijsu dhe me ditë që kanë obligim jo ndaj struktura politike, po ndaj qytetarëve, unë mendoj se ka zgjidhje për të gjitha problemet. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishte kjo intervista me zotrin Sahit Krasniqi, antar i kryesisë së degës së LDK-s në Ferizaj. Ju faleminderit për vëmendje.